Të nderuar miq, zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se po takojmë edhe sot në Imazh, është kjo magazina e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Do të flasim sot në pjesën e parë për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në forcat e armatosura të Kosovës. Nesër është paraparë që Komisioni për Punë të Brendshme dhe Siguri të diskutojë për këtë çështje dhe paralajmërimet janë që qysh nesër ky komision ta procedojë për në kryesi të Kuvendit projekt ligjin dhe të shohim se si do të jetë epilogi i tij, a do të mund që brenda këtij viti të ndodhë transformimi i forcës së sigurisë së Kosovës në forcat e armatosura të Kosovës. Në studio kam kryetarin e këtij komisioni, deputetin e nismës socialdemokrate, zotin Gati. Mirë se erdhët. Mirë se jam, faleminderit. Zoti Shala, përveç kësaj çështje do të flasim edhe për shumë çështje tjera, sepse kemi edhe zhvillimet e fundit në qeveri, edhe në AKI dhe në të gjitha të tjerat, edhe atë çfarë po kërkojnë lidhja demokratike dhe lëvizja vetëvendosje nga ju që ta mbështesni mocionin e tyre për ta zgjuar qeverinë. Por do të nisim fillimisht me atë çfarë keni paralajmëruar, që do të ndodhë nesër në Komisionin për Punë të Brendshme dhe Siguri. A është e sigurt që nesër do të diskutoni për projektligjin për transformimin e FSK-s në Ushtri? Po, Qeveria e Republikës Kosovës tashve që ka dërguar ligjin, paketën e ligjeve të FSK-s në Parlamentin e Kosovës dhe kryesia na ka dërguar neve në komision që të procedojnë në procedurat e rregulla si procedojnë të gjitha ligjet deri më tash plotësim ndryshimi i ligjeve, aty ka plotësim ndryshim të ligjeve, nuk ka diçka më shumë, edhe nesër në ora 10 komisioni do të mblidhet komisioni ynë edhe do ta procedojmë në komision, do diskutohet edhe njëkohësisht duhet të votohet brenda komisionit dhe të dërgohet kryesisë dhe kryesia ta dërgon në seancë. Pra, nesër ju do ta përcjellni për në kryesi. Ne si komision mendoj që edhe është një pajtim i gjitha subjekte politike që nesër ne mund ta dërgojmë këto në kryesi dhe kryesia ta procedon në seancë plenare. Dhe që përmendet konsenzusin, pajtueshmërinë e gjitha partive politike, të gjitha kuptohet, lista serbe nuk deri më tash ka pas qëndrimin e saj publik kundër kësaj. Partitë e tjera, LDK, PSD, vetëvendosje, si janë gjosat? Të gjitha subjektet politike shqiptare dhe edhe pjesa tjetër e komunitetit nesër do të jenë prezent në komision dhe të gjithë së bashku do ta votojmë këtë ligj për të proceduar me të tjerë në seancën plenare. Po, dhe në qoftë se bëjmë vetëm një krahasim me atë çfarë ndodhi vitin e kaluar, përpjekjen e parë, ju kujtohet që ka qenë e ngjashme me këtë që po ndodh sot. Ju prisni se kësaj radhe të jetë përpjekja e suksesshme? Po, mbrëmë kemi ndëgjuar edhe kryeministrin e Republikës Kosovës, i cili ka bërë një lobim jashtëzakonisht të fortë për të ndodhur plotësimi ose dhënia e kompetencave forcës së sigurisë Kosovës me anë të ligjeve. Njëkohësisht edhe Ministria e Forcës së Sigurisë Kosovës ka bërë një lobim tek komunitetet tona në Kosovë, ka sqaruar se kush është Forca e Sigurisë Kosovës në bashkëpunim me KFOR-in, sepse KFOR-i është brenda në Ministri dhe Bashkëpunimi jashtëzakonisht mirë, edhe faktorët ndërkombëtar besoj se është bindur se koha ka ardhur që Forca e Sigurisë Kosovës të merr kompetenca shtesë nëpërmes plotësim ndryshimit të ligjeve të cilat sot veç i kemi në Parlamentin e Kosovës. Ju referuat asaj çfarë ka thënë kryeministri, ai në një farë forme tha që për këtë kanë marrë bekimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ky proces të përfundojë. Unë si tjetër unë kam dëgjuar dhe besoj edhe duhet të besoj kryeministrin në këtë pikë, sepse në këtë pikë ndokush mirë klozat ose tipet fjalë të forta edhe mos të veprohet. Por besoj që kësaj radhe janë dakord edhe faktori vendor që është ajo më e rëndësi se sa të tjerët. Njëkohësisht moment që janë faktori ndërkombëtar vendor unik, edhe faktori ndërkombëtar normal që të mbështet për plotësim ndryshimin e këtyre ligjeve të cilat nesër do t'i kemi në komision. Dhe proceduralisht, sepse është thënë që do të shkojmë me procedurë të rregullt, i bie që diku nëse ju nesër e dërgoni në kryesi të Kuvendit, kryesia e Kuvendit, komisionet e tjera prap leximi pa leximi i dytë, bie ka fundin e nëntorit, mund të rrumbullaksohet si proces? Ne do të njekëm procedurat e rregulla në kohët të Kuvendit të Kosovës, që nga nesër ky ligj veç është në procedurat të rregullt në Kuvendin e Republikës Kosovës, që i bjen ashtu siç po thotë që ka mesi i nëndorit ose fundi nëndorit do ta kemi plotësim ndryshimin e ligjeve. Ju jeni i lidhur me Ushtrinë, marr parasysh të kaluarin tuaj që e keni pasur në Ushtrinë Shërimtare të Kosovës si komandant, si një prej komandantëve të saj. Sa ju besoni kapaciteteve që ka FSK-ja sot në përqen nesër një ushtri e suksesshme në Kosovës? Unë edhe kam punuar në Forcën e Sigurisë Kosovës
edhe me herët në TMK, e kam përcjell transformimin e TMK-s në FSK, edhe në FSK që 4 vite nuk jam aty, po jam çdo ditë me ta. Forca sigurisë Kosovë ka qenë edhe më herët e përgatitur për këtë transmetim ose për marrjen e detyrave shtesë, siç po ndodh tash mes ligje që pritet. Është jashtëzakonisht e përgatitur, më shumë se sa mendojnë qytetarët e Republikës Kosovë, sepse gati të gjitha kuadrat e FSK-s kanë trajnime të specializuara në ushtrit më të suksesshëm të botës, në Amerikë, në Angli, në Gjermani, në Turqi, gjitha vendet e NATO-s janë. Dhe mund të themi që personeli i forcës sigurisë Kosovës, të gjithë oficerët dhe nënoficerët, sot janë të barabartë në tavolinë me oficerët e shteteve më të zhvilluara në botë. Po, megjithatë është një problem, mund të themi që është edhe politik, i din arsyet çfarë janë që pjesëtarët e komunitetit serb po largohen nga aty nga presioni dhe shantazhet që po i bën nga Beogradi zyrtar. A mund kjo të vënë dilemë këtë stabilitet të FSK-s ose të ushtrisë së ardhshme? Ja, nuk në aspektin multietnik po flas. Nuk mund ta unë dilemë sepse forca sigurisë Kosovës i ka hapur dyert për të gjitha komunitetet dhe ka bërë një diskriminim pozitiv për t'i pasur brenda të gjitha komunitetet. Me këtë diskriminim pozitiv është i njoftuar të gjitha mekanizmat ndërkombëtar. Edhe vendin e komunitetit serb dhe të gjitha komunitetet e kanë në FSK. Kurdo qofshin ata mund të kthehen ose të regretohen pjesëtar të ri. Aja që është më rëndësi, FSK-ja ka dyert e hapura për komunitetet tjera, nuk i ka të mbyllur. Edhe trajtohen më mirë se komuniteti shqiptar. Këto jam i sigurt sepse kam pa vetë, kam qenë pjesë e regrutimit që nga themelimi i forcës së sigurisë Kosovës, se çka kemi bën. Nuk e quajta rastësisht një diskriminim pozitiv. Po. Faktin duhet zemër, sidomos komuniteti serb në shumë raste ka diskriminim pozitiv në Kosovë, jo vetëm në FSK. E vërtet, po ato që e kam pa vetë dhe kam vepruar vetë, sepse diskriminim pozitiv ka dhe aty ku jeni ju sot në legislativin e vendit. Po, e saktë, e vërtet. Po tash jemi të fut për FSK-n dhe duhet ta informojmë opinionin që në FSK e dinë edhe fakturën ndërkombëtare, edhe vendore dhe janë të njoftuar gjithë që vendet e komunitetit serb s'mund të izolojnë sot dikush tjetër, po kanë vend aty. Pa marrë parasysh a janë sot apo do të vinë nesër apo kanë qenë dje. Ata janë edhe sikur të gjithë kolegët e vet, sepse në ushtri nuk mund të avancosh ti kur dush ti ose pse je ti. Mund të hysh, por avancimin duhet ta ndjekësh sikur kolegët tjerë, sepse është edhe një anë morale se ti po që se avancosh pa merit nuk e ki respektin të ushtarët të tjerë. Kështu që në FSK janë plotësuar gjitha kriteret, edhe minoritar, edhe pjesë tjera të të takon mund të jenë pjesë kësaj. Si të ndalet kjo? S'mund të ndalet presioni Beogradit që ja bën pjesëtarëve të komunitetit të tyre që janë në Kosovë, që janë pjesë e shumë institucioneve të Kosovës, po a keni ju ndonjë ide për gjetjen ndonjë mekanizëm që pjesëtarët e komunitetit serb në FSK, por edhe në organizata tjera të mos largohen nga ato, të mos i binden shantazhet dhe presionet që bëhen nga politika në Beograd? Unë besoj që momentin që tash ne bashkëpunojmë me deputetë e listës serbe dhe deputetë e partive tjera serbe që janë në Kuvendin e Kosovës, derisa ne arrijmë që në shumicën e rasteve kemi pajtim kuadër të parlamentit, pse mos kemi në institucione tjera. Edhe ka. Por politika e Beogradit vazhdon. Ne nuk mund të presim tash që të pajtohemi me gjithçka. Vazhdon edhe normal prej frikës ta mund të ndikojnë. Por interesimi i qytetarëve serb në të gjitha institucionet është që të bashkëpunojnë edhe kanë filluar ta ndinë Kosovën si shtet të vetin. Kjo është me rëndësi, qytetarit të bindet se sa shkakton probleme të pjesëtarët të FSK-s, të policia, të deputet, këta mund të themi shlirë se këta edhe pjesë individëve mund që ndoshta sot mund ndikohet, por nesër s'ndikohet, sepse qytetari është ka sheh Kosovën si shtet të vetin. Kjo është me rëndësi. Deri para 3-4 vite ne këtë bindje të komunitetit serb nuk e kemi pas, kemi pas një urrëtie, por tash është ka sheh, është ka bindje, masa është ka dën, edhe është ka pajtohet me realitetin e krijuar në Kosovë. Kjo është e rëndësi. Po, dhe kur po flasim për misionin e ri, kompetencat shtesë që do të ketë Forca e Sigurisë e Kosovës në termin Forca Armatosur e Kosovës, deri tash ka pas debate shumë të nda për mundësinë që kjo forcë të jetë prezente në veri të Kosovës, sepse sipas marrëveshjeve deri tashmë atje do të mund të shkonte vetëm me pajtimin e KFOR-it, respektivisht NATO-s. Si do të shkojë kjo kur do të bëhet transformimi, zoti Shala?
Qërë, s'është mirë edhe si media, edhe ne si politikanë, edhe të fillojmë të thëmë veriu, a bon kjo, aja është territori i Republikës Kosovës. Janë realitete, territori janë realitete. Misioni i Forcës së Kosovës dhe tjetë mbrojtja teritorit të Republikës Kosovës. Me anë të misionit në kuptohet se ku dhe tjetë Forca Sigurisë Kosovës. Aty ku është Kosovë, por një du të kuptojmë. Forca Sigurisë përveç të tjetë pjesë e mbrojtjes të teritorit të Republikës Kosovës, kjo forcë është duke u trajnuar dhe u përgatitur që ketë misione edhe jashtë vendit. Më shumë se sa Kosova. Më shumë, sepse asnjë shtet sot nuk mund ta mbrojë vetveten. Sot duhet të synojsh, të përgatitë kuadrat, edhe të përgatitesh për një siguri kolektive. Siguri kolektive në kuptojmë të jenë pjesë e mekanizmave të sigurisë në botë siç është NATO tash. Okay. Ju thatë më herët që edhe si media, si institucionet mos merren shumë me veriun. Më shumë se ju, si Kuvend, si deputet, s'merret askush me veriun. E vërtet është. Po s'është e mirë. S'është e mirë. Ne në debate po e ndajmë vetë, duke thonë ja veriu, ja kështu. Për mua është Kosovë dhe gjithçka. Mos më keni, s'pakti mos më keni të. E qartë Kosovë është, por është me një themi status special, po është pak më ndryshe se sa pjesë tjera të Kosovës. Marr parasysh edhe situatën politike që është atje, edhe gjeografike shtrijes së saj, ndikimit politik të Beogradit që ka të serbët e asaj pjese, është pak më ndryshe se në vende tjera. Unë nuk mund të themi që ndikimi i Beogradit të serbëve atje. Jo, të disa grupe të serbëve. Që e kontrollojnë atë pjesë. Po, nuk është ndikimi i Beogradit të qytetarët e Republikës që jetojnë në atë pjesë të Kosovës. Po, të disa grupacionet që mund të themi janë të fuqishme sot, si nga biznisi, si nga kontrabanda, si nga politika. Po, të ta ka ndikimin, po ata janë individë dhe grupacione. Edhe para grupacione nuk u zënë të dorëzohet shteti, se qytetarët e asaj pjesës thash kanë filluar të pajtohen me realitetin e krijuar në Kosovë. Kjo është e mira e kretë kësaj. Me që po flasim për atë pjesë, atëherë dolëm tek ajo, tek vizita e presidentit të vendit që pati këtë të shtunë në liçenin e Imanit dhe lundrimin me barkën bashkë me njësitë speciale të policisë së Kosovës. Si keni parë? Si një vizitë e rëndëm në territorin e Kosovës, si më qenë në Drenitë, si në Mitrovicë, si në Malishevë, për mua ka qenë një vizitë e tij, në piknik. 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 Se e vandëm. Mirë, do të kthehemi edhe një herë te FSK-ja, sepse ju thatë që keni punuar dhe keni përcjell transformime dhe shumë breza në forcën e sigurisë së Kosovës. A jeni sot, ajo keni zili sot atyre të cilët nesër do të kenë përgjegjësi për ushtrinë e jashtme të Kosovës, marr parasysh të kaluarën tuaj ushtarake? Unë u tregu drejt shpesh me ngjes kulturën çuna si ushtarak, sepse e kam jetuar dhe e kam dashur këtë profesion edhe jam krenar sot që si qellova anë kryetari i një komisionit për të dhënë vizat për plotësim ndryshimin e tyre ligjeve të së nëse do të procedojmë. Gjithë oficerët duhet njën krenar me dhamin e kompetencave shtesë, sepse i shtyn obligimet të shtesë, për atë të cilët janë shkolluar në vendet më të zhvilluara të botës. Kjo është më rëndësi. E di saktë dhe të sigurt, jam shumë i sigurt dhe kam besim shumë të kuadrat e FSK-s. Janë kuadra jashtëzakonisht të fuqishme, që do të krenohen edhe ne si vend, po do të krenohen edhe ata partnerët tanë të zëtë kanë punuar që tjetë këtu ku është sot FSK-ja. Po e pyetjen më drejt për drejt, a do të doje të ishe në uniform kur FSK-ja do të ishte ushtria e Kosovës? Po me dëshirë po edhe këtu ku jam mirë dhe më me kontribu për forcën e sigurisë Kosovës. Me rëndësi është mos me mungu kontributi jam për tarë FSK-ja ku mendojmë të vija nesër. Po, dhe do të kthehemi te tema tjera, ju jeni kryetari i Komisionit për Punë të Brendshme dhe Siguri. Një komision që dorën zemër ka detyrë jo dhe ashtë e lehtë, duhet të ketë punë me njerëz që kanë detyra shumë specifike në Kosovë. Për marrim shembull AKI-n. Në këtë rast, brenda së cilës pak javë më parë brenda objektit saj ndodhi një vrasje dhe ka qenë kryetari i AKI-s, drejtori i AKI-s për të raportuar aty, por edhe për atë që u shfaq në Veritë e Mitrovicës. Cila është ajo bindja juaj për punën që po bën AKI-ja, marr parasysh ato që i përmenda? Unë tash jam veç antar në atë komision, por kam udhëheq për mandatin e kaluar, kam qenë edhe kryetari i komisionit, edhe derisa nuk kam marrë në këtë komision
edhe nuk kam shku të vizitoj në AKI-n, edhe unë kam pas një bindje tjetër të AKI, si që shohin sot një pjesë qytetarë ose një pjesë kanë fillu të kuptojnë se edhe ai institucion është zhvilluar krahas institucioneve tjera në rajon e Megjer. Sot AKI-ja, pse nuk ju ka dhënë mundësia me lesh ta prezanton punën e vet, ajo është diçka tjetër të thënë është handicap për AKI-n, dhe besoj që në ligjin e ardhshëm kur të vjen procesi ndryshimi i ligjit, ne duhet ja mundsojmë AKI-s, drejtorit AKI-s që spakti të prezanton një pjesë të punëve të cilat nuk cenojnë sigurinë nacionale. Spakti opinioni jonë të njoftohet me punën që bën njerëz që janë brenda AKI-s. Unë kam qenë jashtëzakonisht i kënaqur me punën që ka bën AKI-ja, sa kam qenë kryetar edhe tash antar i atij komisioni, edhe mund të themi që jashtëzakonisht krenohem edhe me institucion. Jeni bindur në profesionalizmin e AKI-s? Po, plotësisht jam i bindur. Edhe mund të themi që në monitorim disa ligje të cilat i kemi bërë gjatë komisioneve, në institucione të cilat kanë pas dëshirë, komplet komisionit shkon në monitorimin është AKI-ja edhe Forca e Sigurisë Kosovës. Aty ki pa një pedantri të punës se si punohet në mënyrë precize në gjitha dokumentat. Po, do të flasim për zhvillimet e fundit tani zoti Çala, për atë çfarë po ndodh në qeverinë e Kosovës, pjesës cilës jeni edhe ju si nismë socialdemokrate, keni zotin Dimaj aty që është zëvendës kryeministër, keni edhe ministra, sot u emërua edhe një ministër nga rada juaj, zoti Çala, ministri i tregtisë dhe industrisë. Ndërkohë ka konfirmime deri në këtë moment që sot do të largohen nga detyra 3 ministrët të PDK-s për të zëvendësuar me të tjerë. Si jeni duke i parë këto zhvillime? Normal është një vlerë me qeverisë, aty ku ka reformatizim të qeverisë, ka ndryshim të kadrave, lëvizje të kadra mbrana institucioneve, ndrrimin e kadrave. Unë e shoh vetëm si një reformatizim të kadra qeverisë, sepse mos të vinë figura e treja të ndryshimit të tjerë, sepse edhe qytetari është ka lyp ndryshime pa marrë parasysh apo nove mirë as po nove, po do ndryshimin. Edhe reformatizimi që s'ka ndodhur asnjëherë deri më tash, me pas reformatizime në kuadër qeverisë, unë po e shoh si një reformatizim brenda qeverisë Republikës Kosovës. Nuk ka ndodhur tek ne, ka filluar tek ne, tash është pjesa e PDK-s, besoj që edhe aleanca do ta ketë të njëjtin veprim. Nuk po e shoh largim, por reformatizim të qeverisë. Pra, ju thoni që gjitha subjektet politike që janë pjesë e qeverisë do të bëjnë ndryshimet e ministrave? Duhet mësohem gjitha partitë politike, gjithë individat që bëhen ministrat, që një ditë duhet të ndërhohet të vjen një kolegi i tij, ndoshta është më profesional, ndoshta e lyp momenti koha dhe pse mos ndrohen. Po të kish shoh mirë edhe deputet i kisha mbruar një pjesë të madhe sa. Mirë, sepse do të ndalim pak te kjo çështje zoti Çala. Është një pjesë goxha e mirë e zyrtarëve të qeverisë që janë me akt akuza të ndryshme. Edhe ministri i emëruar sot nga nisma për Kosovën është me akt akuzë. Nuk pati tjetër, vetëm ai? Ne ministri nuk kush me akt akuzë, ministri ka dalë pa fajshëm në gjykatën themelore që është bërë në Prishtinë. Tash pritet edhe një vendim nga gjykata e apelit që besoj do t'i prejnë. Nuk them që është me akt akuzë, sepse ky ka fituar gjykata. Nëse i vërtetohet nga gjykata e apelit dënimi apo diçka tjetër, atëherë mund të diskutojmë. Po unë e di që gjykata themelore ka shpallë të pafajshëm. Megjithatë është në një proces, është në proces, por nuk mund të themi që ka akt akuzë, sepse çfarë standardi, sepse te kjo do dalë, çfarë standardi po vendosin ne si Kosovë dhe ju si qeverinë këtë rast, duke emëruar në pozita ekzekutive njerëz që kanë probleme me ligjin. Përderisa nuk e ka vërtetuar gjykata themelore që ka probleme ndritje të tjerët. S'është vetëm ndritje, janë edhe 3-4 të tjerë. Ashtu mund të themi edhe unë duhet më ndërheqje, sepse edhe unë kam një akt akuzë, jam i akuzuar për hedhjen e gazit. Po ende sa vërtetu asgjë për mua. Jam në procedurë, tash atë gjithë të shkojmë, është një rregull, pse ngritet një akt akuzë, në moment që nuk është e vërtetuar nga gjykata, ne nuk mund të themi që ka akt akuzë ose ka ndeshje me ligjin. Do të vazhdoj gjykata kërkush s'po pengon. Moment që vërtetohen akt akuzat, atëherë nuk jam dakord që të lihen ata brenda. Qartë, po e them si shembull në raport me qytetarën. A ka të tjerë që mund të emërohen në këto pozita, të cilët as nuk kanë probleme me ligjin, as nuk janë në procese gjyqësore?
Normal që ka. Apo duhet çdo të fortit e partive të vinë në pozita ekzekutive? Ja, nuk them të fortit, po ja që janë tashti. Edhe disa ministra sa e në ministra u ngretën akt akuzat, tashti pse u ngretën akt akuz, e pavërtetuar nga gjykata nuk themi që ajo është akt akuzat i jep dorëheqje, ose lloj forma gjatë udhëtimit në qeveri, ose për një shpifje të një individit edhe ngritet akt akuza, ose shkatërrohet njeriu, edhe me familje, edhe me mundin se ne ka bënë parti, nuk është edhe në rregull. Dhe kemi një situatë tjetër kur Lidhja Demokratike e Kosovës zyrtarisht ka ndërmarrë iniciativën për të bërë mocion mosbesimi ndaj qeverisë së Kosovës dhe ata po presin që ju si nismë socialdemokrate të japni nënshkrimet dhe rrjedhimisht edhe votat e tyre për të arzuar qeverinë, pjesë e cilës jeni vetë. A ka mundësi të ndodhë kjo? A ka ndonjë logjik që kjo të realizohet? Unë edhe Partia Nisma Socialdemokrate dhe kryetari Lima ende nuk ka diçka zyrtare nga Lidhja Demokratike apo ndonjë parti tjetër për një mocion në emocionet i dimë si bëhen, si zhvillohen. E kishit iniciuar një më herët ju, pikërisht? Po, pikërisht ne kemi iniciuar dhe ne i dimë të rregulla. Ju kemi shkruar letër gjitha partive politike, kryetarëve partive politike. Besa në atë moment kur s'u shpajtu partia politike, atëherë kemi filluar edhe individualisht me deputet ja afrojmë diçka me shkrim pse duhet mocioni, përderisa ne nuk kemi asgjë, të gjitha ato që kërkohen publikisht vetëm me deklarat janë të papranueshme për nismën për Kosovën. Në moment që vjen kërkesa nga Lidhja Demokratike apo tjera parti politike, atëherë kryetari Lima është i obliguar që ta thret mbledhjen e kryesisë, apo edhe këshillin drejtës të partisë, edhe kryesia dhe këshilli drejtës merr vendim se si do t'i përgjigjet asaj kërkesë të asaj partie. Përderisa s'kemi kërgjë, kemi veç deklarata të partive politike, unë mund të themi që kjo është veç politik. Po, është politik dhe ne e dim se si po shkojnë këto gjëra, zoti Shala, sepse derisa diçka tjetë formale, gjërat bëhen në mënyrë jo formale, derisa të formalizohet diçka, po pyes nëse jo formalisht keni pasur kërkesa konkrete, po e themi kështu nga kolegët tuaj deputet të Lidhjes Demokratike ose të PSD-s ose të vetëvendosjes për të bashkëpunuar në këtë iniciativë. Asnjëherë as nuk kam pas as individualisht, as si subjekt politik një kërkesë nga dikush se ama në nënshkrimin për rrëzimin ose pse duhet të rrëzohet. Hiç nuk kemi pas. Gjitha ato që kemi ndëgju në televizor ose në deklarime, në deklaratat e partive politike. Asgjë zyrtare nuk ka deri në çet moment që jemi sot këtu. Çka ka nesër nuk e di. Po përderisa nuk ka zyrtare, unë edhe se shoh nuk jem ka shoh si serioze këtu iniciativet. Sa janë serioze atë nëse është kështu që s'ka asgjë konkrete. Sa janë serioze këto? Po sa janë serioze dhe po veprohen. Në moment ku kemi pas ne, ku kemi ngrit mocionin, ne kemi ardhur me këtë mocion e kemi me pika, kemi prezantuar edhe në media, zoti Lima, kryetari i grupit në atë Valdetja dhe ne gjithë deputetët. Të gjithë kemi lobuar në për të gjitha subjekte, mos por në partitë opozitare. Në moment që kemi bën partitë opozitare, atëherë kemi filluar të partitë tjera në pushtet. Në moment që kemi marrë mbështetje te kryetarët e partive, kemi filluar individualisht bisedojmë me kolegët tonë. Po çdo herë kemi pas kërkesën me shkrim. Kemi fol edhe ja kemi dhënë kërkesën me shkrim. Deri sot nuk kemi asgjë, as na, as Aleanca, as Partia Demokratike, as individualisht si deputet një kërkesë apo qoftë edhe me gojë nga deputetët që mund të na japnin nënshkrim ajo. As kemi po listë të përpiluara për nënshkrimin e deputetëve kur shkon për mocion për të thirrur mos spoktim, ne do të mbledhën 40 nënshkrime, as ato mëna 40 nuk ka afruar asgjë. Përderisa s'nuk ka afruar asgjë, unë e shoh si një lojë politike, një iniciativë dështuar ose sa për të thënë diçka për opinionin se që ne jemi të kënaqur me këtë qeverisë, jemi duke punuar për rrëzimin e kësaj qeverisë. Po, sepse do të dalte një çështje tjetër. E keni zëvendës kryeministrin dhe 3 ministra nëse nuk gaboj. Po. Çfarë do t'ju bënte juve që të bashkoheshit në një projekt për rrëzimin e qeverisë? Tash përderisa nuk kemi kërkesa, nuk kemi biseduar në parti politike, sepse ajo është i ka strukturat e veta, tash s'mund të themi asgjë. Në moment që vjen kërkesa, ne ulemi si kryesi
edhe bisedojmë këtë çështje. Përdesa s'kemi asgjë, atëherë mirët vendimi për kryesisë, edhe dalëm me qëndrimet tona. Po ose jo, jemi dakord ose po s'jemi dakord. Pse jemi, mund të shfaqem aty pak kënaqësi që mund me ka, ose pse s'jemi, edhe prapë e kthejmë përgjigje. Përdesa s'kemi asgjë, s'kam më çka të them unë sa dish dash me ta ti plotsu minutazhin dalë më me fut sa dosh. Skepse plotsu minutazhin. Të flasësh vetëm për ta plotsu minutazhin time, jo. Un kam mjaft pyetje për të bërë. Me që e dha këtë përgjigje kështu. Si është duke punuar qeveria zoti Shala? Tash unë jam pjesë e parlamentit të Kosovës, po normal që partia është pjesë e qeverisë. Mund të flas për këtë pjesën tonë sepse kontakti jam më shumë edhe në parti edhe neja private rri me ministrat e subjektit tonë. Ministrat tonë janë të punuar jashtëzakonisht mirë, është edhe opinioni, është edhe sondazhet të cilat i kemi pa, se cilët ministri janë duke punuar mirë. Unë jam i kënaqur me këtë pjesë, nuk tash më me fol për pjesën tjetër sepse kontaktet edhe sanet pak më po ka i kanë jam mund të bëhet edhe më shumë, dhe duhet kërkohet nga opozita, opozita. Paktën keni dy ministri që janë shumë senzitive, Ministrinë për Punë dhe Mirëqenie Sociale dhe Ministrinë për Arsim, Shkencë dhe Teknologji. Po, unë besoj që jashtëzakonisht mirë jemi duke ecur. Ministria e Arsimit ka ngecje pak, sepse aja ministri nuk ishte punuar për arsimin. Për këtë arsye kemi sot ku kemi arsimin. Edhe pak më ngadalë, po besoj se deri në fund mandatit ne do të kemi rezultate dhe suksese tona edhe në Ministrinë e Arsimit, veç kanë filluar proceset, por pak janë të vështira sepse jashtëzakonisht keq kishen arsimin në Kosovë, po shifet sot ku jemi. Po, dhe çfarë mendoni ju që do të ndodh me vendimin e qeverisë, propozim vendimin fakt që zoti Limaj të jetë krye negociator i Kosovës në bisedimet me Serbinë? A do të kalojë edhe në Kuvend kjo çështje? Po tash ka qenë një vendim i qeverisë së Republikës Kosovës, e di që është një sfidë për kryetarin tonë, po e di që e ka lënë. Zoti Lima është i gatshëm të sfidohet me këtë proces, se nuk është proces i lehtë, sepse prej fillimit bisedimeve deri më sot ende nuk e kemi një raport qartë se çka është biseduar, çka. Edhe ka punë. Po ai e ka arsyetuar para partisë, partia e ka dhënë mbështetjen që të jetë udhëheci i këtij grupit, e kemi besimin e plot. Besoj që edhe partitë opozitare, sepse është i gatshëm edhe t'ja vlerën këtë vend partitë opozitare të tjerë. Ju ka bën ofertat edhe LDK-s, edhe vetë urdhno, hajde të bëjmë bashkë, sepse nesër është vënë. Sot duhet të bisedohet, të shterët gjitha mekanizmat shtetëror para se dilet në rrugët thurt ky proces është i keq, ose të jesh veç mirakull. Më mirë është të jesh në tavolinë, sepse tavolina do të ndodhë, me neve apo pa neve, mirë është të jesh në tavolinë, të ndëgjosh faktorin ndërkombëtar, të jesh në tavolinë të jepsh ide tu, se sa të rish anash edhe vetëm të kundërshtar. Kështu që partitë opozitare, edhe Liga Demokratike, që kam besim jashtëzakonisht të madh, kam qenë pjesë e delegacionit, edhe lëvizja vetëvendose duhet të jetë pjesë e delegacionit, edhe të japin kontributin e vet, sepse ky proces i bisedimeve ka filluar dhe duhet të mbyllet. Po, por ata kanë një kërkesë tjetër dhe deri më sot nuk pëlqejnë plan kërkesën e tyre, po kërkojnë që fillimisht kaloj emocioni i tyre që të votohet një rezolutë në Kuvendin e Kosovës, sipas të cilës askush nuk do të ketë mandat të diskutojë për kufit e Kosovës. Pastaj të kalojnë te çështja tjetër që është emërimi i ekipit negociator, të ketë platformë dhe ekip negociator. Ja, tash me nis edhe ata me kurzu pozitën, se pozita është më madhe se sa ata. Edhe na me kurzu ata nuk hecën përpara. Edhe atë rezolutë që unë kam pa, është jashtëzakonisht e mirë, pikat e mira këtu. Pse edhe ne mos shkojmë të votojmë? Ju e kishit paralajmëruar në një farë forme që do ta votonit ata? Po. Si nisë? Ne, në moment që vjen aja rezolutë, ne do ta votojmë sepse aja veç ka një marrë ekipit negociator. Pse të diskutojnë në kufit e Kosovës? Kush e ka atë guxim sa të diskutojnë diçka që është në kundërshtim me kushtetutën. Çdo diskutim që është në kundërshtim me kushtetutën nuk është e pa drejt, dhe nuk ka të drejt askush, as presidenti, as kryeministri, as kryetari i grupit negociator, të bisedojnë diçka që vjen në kundërshtim. Kemi pas në asociacionin në nënshkruan. Po ja ku e pruni kushtetuta. Një nënshkrim, po u bën gjë ajo protest, po prap kushtetuta e pruni tha ai
ki gabu këto. Të Cili- drejtë nuk kemi. Por presidenti po e përdor një term tjetër, po thot korrigjim kufish, jo ndarje, jo shkëmbim, korrigjim kufish. Si jeni duke e parë ju këtë insistim të presidentit? Përbesa, e kam dëgjuar në intervistë edhe në Shqipëri edhe këtu, kur gjë serioze s'kam pa ato që ka deklaruar, edhe nuk e di edhe si ta shpjegoj, se çka ka dashur me thonë. A e keni ju të qartë këtë ide? Nuk, më duket asaj vetë nuk e ka të qartë, se çka u ka dhënë. Përderisa të drejtën për të biseduar, me bisedime, ka qeveria e Republikës, a e del me këtu ide fantome, për mua është diçka krejt jo normale dhe jo e qartë, edhe diçka që s'jam i bindur vetë, e kam vështirë ta komentoj. Po aja ka thënë këtë kryetari i partisë suaj, zoti Thaçi në takime? Sepse ata kanë takime pune. Qëndrimet e qeverisë rreth bisedime janë të qarta, edhe nga kryeministri, nga krye negociatorët as zoti Lima që është, nuk do të diskutohen kufet e Republikës Kosovës. Mund të diskutohen për drejtat e qytetarëve, mund të diskutohen për shumë çështje për të pagjetur, për krime lufte, për gjithçka, po për kufet nuk është disponimi i qeverisë, është qëndrimi i qeverisë, nuk është vetëm qëndrimi i zotit Lima, që të bisedohet për këtë çështje. Po na ikin minutat shpejt, zoti Shala, sepse sigur kishe dilemë për t'i përmbushur minutat e emisionit. Po bëj pak shaka. Jo, kam edhe një pyetje tjetër, sepse vetvendosje, sidomos ju ka akuzuar se keni bërë trik dhe loj kur keni thënë se nëse opozita do të ketë 58 deputet, ju do t'ja bëni quorumin për të pajtur seancë të jashtëzakonshme. E kishte thënë pikërisht zoti Bilal Sherifi, dhe ata ju akuzojnë juve se ju qëllimisht nëse ata do të kishin 58 deputet, ju do të dërgonit vetëm 2 deputet për të mos u arritur 61 prap. Nuk e ka thënë Bilal, dhe kam thënë unë personalisht në të shtatë, sepse ata shumë herë na qesin këtë lethitje në seanca. Si keni tyr, pse na menet? Që është e drejtë e opozitës të lërë. Edhe unë thash, po, bënin 57 kanë pas mi bo, se një është kryetari i Kuvendit, ishte aty edhe ai pat të shihen të rënë aty, ta udhëheq seancën. Do me falendru opozita që kanë kryetari i Kuvendit, se ka mujtë me dhënë kujtim shalës si zavens që ka. Po 57 po t'i kishin ata, edhe ne ja kishim ne të gjithë atë. Jo vetëm ja bën quorumin, po të gjithë deputetët. Ata nuk arritën t'i bojnë as 55, lemo 57 hiç se hiç. Pse unë t'i bëj quorum? Mirë ka qenë t'i bën, po edhe ata të mësohen pak për atyre kushteve të cilat po ja qesin opozitës. Edhe jemi të gatshëm. Vetëm deputetët e opozitës të jenë në sallë, të shohim se me të vërtetë kanë, edhe sot e them, aja rezolutë të cilën është aja veç ka i ndihmon grupit negociator për të plotësuar platformën për bisedime. Pra, ju thoni që nëse opozita nesër do t'i ketë 57 deputet në sallë, ju do t'i bëni edhe 4 të tjerë që të bëhet quorumi. Po, kjo ka qenë qëndrimi edhe i partisë dhe kryetarit tonë zotë Lima që të jemi pjesë e kësaj seancës. Pse jo? Dhe e kam çështjen e fundit për të cilën do të flas, sepse po i kthem sërish përgjegjësisë suaj që keni pasur në Ushtri. Dua të flas pak për listat e veteranëve. Zoti Shala, sepse nuk kemi se si të ikim kësaj teme. Zhurmë e madhe për këtë çështje. Çfarë thoni ju për këtë? Zhurmë ndoshta me drejt është bërë zhurmë, ndoshta është e pa drejt, pa ajo që është e pa drejt, që ka bën veteranët vërtet, është publikimi i listave, një veteran i vërtet, që ka veteranë dhe ka të humbur gjymtyrët e tyre, edhe sot të del publikisht, të shpallë si një veteran i rrajshëm, kjo është një shkelje të drejtave të veteranëve të vërtet. A është dashur të bëhet zhurmë? Nuk është dashur të bëhet zhurmë. Janë mekanizma të shtetëror që kemi krijuar prokurorinë edhe të punën. Jo të publikohen sa për zhurmë, edhe të ndalet puna. Unë jam që të vazhdon punën prokuroria, po jo me kësi lojna të cilat janë bërë sot në publik, edhe mund të themi që jam jashtëzakonisht i zgënjur me punën e prokurorisë, sidomos me publikimin e shumë masa e madhe. A nejtëm në parzit me këtë pjesëtarën e sigurisë, e sigurimit që është veteran, kura kitë nesër shkon, kishtë dalë në listë veteran i rrajshëm, një pjesë e punëtorëve të RTK-s të dje kanë pasi një veteran, me ne kishim
që ishë në listën e veteranëve të rëndshme, ai kanë lufta si kanë. Veç kjo mjafton me thonë një ushtarit. Edhe është një fyrje e dinjitetit të ushtarëve, të cilën kanë bërë me publikimin e të listë. Kushdo qoftë ai që e ka publikuar, kushdo që e ka publikuar, e ka fyr dinjitetin e një ushtari, një luftarit, jo ushtarit. Ushtari është tash një ushtar i FSK-s që se ka pa luftën. Ai është ushtar, ai është luftëtar. Luftëtar i liri që sot kretë krenohet me atë vlerë, duhet krenohet vendi, jo cëlmohet. A keni zgjidhje për këtë situatë të krijuar zë Shale? Ka zgjidhje vetëm vullnetën. Veç vullnet politik. Ku tham vullnet politik, ato marrëveshje politike të thotë i kanë bërë në atë kohë, Thaçi edhe Mustafa, ato pajtime politike që të futën si veteran, edhe një pjesë të cilat kanë qëndruar çdo herë në Shqipëri, ndoshta kanë marrë rrugë në Shqipëri, të hiqen ata. Sepse ligji thotë me anë territorit të Republikës së Kosovës, jo jashtë territorit të Republikës së Kosovës. Betejë është duhet të shkruaj ku kish zhvillu me anë territorit të Republikës së Kosovës. E ne sot në listat e veteranëve kemi një pjesë të madhe të njerëzve të cilat kanë vepruar në Shqipëri. E në Shqipëri kanë vepruar dy qeveri. Të dy qeverit, edhe qeveria përkohshme, edhe qeveria Bukushit janë sot në listat e veteranëve. Edhe asnjëna listë e këtyre personat të cilat kanë vepruar në Shqipëri nga këto dy qeverit nuk janë publikuar, po janë publikuar listat e brigadave dhe zona mbrana të territorit të Kosovës. Orna publikoje listën kush është veteran që ka qëndruar në Shqipëri dhe asnjëherë, as në 88-ën, as në deri në shlirimin e Kosovës nuk ka qenë në Kosovë. Dhe dua përgjigjen e fundit sepse mbaruam kohën. Pra ju jeni që ato formacione ushtarake që kanë vepruar në Shqipëri dhe nuk kanë qenë në territorin e Kosovës të mos jenë në listat e veteranëve. Unë jam vetëm të respektohet ligji. Nëse ligji thotë veteran luftëtar është ai i cili ka vepruar në territorin e Kosovës, tjetë ai. Mos tjetë ai që ka qenë në Shqipëri. Në qeverinë Tiranë apo në Durrës apo diku. Këto janë. Të respektohet ligji nga institucionet. Këtë duhet ta bëjë prokuroria. Jo të shkon edhe të publikon lista 100% ushtar. Pjesa e publikimit të brigadës ku kanë vepruar ka qenë gjithë ushtar. Edhe sot i ka qitë ndërthite ose i ka poshtru para opinionit tamon luftartë. Sa në ato lista që janë publikuar zoti Shala, a ke parë të tillë që me të vërtet janë veteranë që kanë qenë në luftë? Jo, tash ne nuk mund të njohim. Unë kam pa reagimin e veteranëve të vërtet ku të gjithë publikojshin edhe foto dhe veprimet të cilat kanë qenë në kohën e luftës nëpër Facebook ose më njoft tash listat me emra në luftë ne kemi pasur të emra të tjerë. Ndoshta ka shumë luftëtarë që unë i njoh me pseudonime, nuk i njoh hiç me emrin. Hiç që njoh emrin. Po ja di në moment që e ka pseudonimin e di po çfarë është. Me emra por kjo si dihet. Urojmë që kjo çështje zgjidhet sa më shpejt. Zoti Shala, faleminderit që ishe sot në Imazh. Faleminderit edhe nga pjesë. Shikues ndërruar, kjo ishte pjesa e parë Imazhit. Sot nuk do të kemi pjesë dytë Imazhit sepse në vazhdim do të jetë transmetimi drejt për drejt ndërmjet Kosovës dhe Izraelit në ping-pong. Është faza e parë e kampionatit evropian rrethi i 4 2018-2019. Ju falenderoj për vëmendjen, takojmë nesër në orën 17:15. Qëndroni me ne.